Ministri i Bujqësisë Andi Salla ka prezantuar skemën kombëtare të bujqësisë për vitin 2026 me një fond prej 2.5 miliard lekësh apo rreth 25 milion euro, e cila do të rrisë mbështetjen me subvencione direkte për fermerët që mbashtojnë lop, bagtitim, tablet, dera dhe produkte të tjera bujqësore. Sipas tij, krahasuar me vitin 2025, mbështetjet direkte janë rritur. Do të hapim investime për thirrje të reja, të cilat janë për fermerët e ri, të cilët do të mbështeten me 10 milion lek ose 10.000 euro grant, ku kryesisht do të jetë në blegtori. Për ndërtimin e staneve për blegtorët me grant diku tek 3 milion lek, për pajisje makineri bujqësore me grant 500.000 lek, ku përfshihen të gjithë tankrat dhe ruajtjen e qumshtit, të cilët do të mbështeten edhe për vajin e ullirit. Në gjeth nga 10.000 lek në 12.000 lek, për të imtat nga 1.200 lek në 1.500 lek, ku dyfishohet për bletën nga 1.000 lek në 2.000 lek. Për herë të parë i japim 7.000 lek për dosën në sektorin e rritjes së derrit. Përgjysmohen pragjet e përfitimit, pra përfitojnë fermat me 5 lop, me 50 krerë të imta, me 25 koshere dhe me 5 dosa. Për kontrollin biologjik të dëmtuesve në sera rritet mbështetja me 70% të kostos së shpenzimeve. Ndërsa një mas tjetër është pagesa për sipërfaqe të mbjellë, fermat me mbi 3 hektar përfitojnë 10.000 lek për çdo hektar të mbjellë. Edhe këtë vit shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor do të mbështeten në 100% të masës së përfitimit.